Ministria e Arsimit do të çojë përpara drejtësisë të gjithë ata që lejuan dhënie licencash për të hapur universitete pas një lloj kriteri. Ka qenë ky qëndrim i prerë i ministres së Arsimit Lindita Nikolla në një konferencë për shtyp. Do të bëjmë transparencë plot dhe do të çojmë përpara organave drejtësisë, edhe ata drejtues të Ministrisë Arsimit që kanë licencuar programet caktuara, institucionet caktuara, edhe atëherë kur Këshilli i Akreditimit është shprehur se këto institucione nuk plotësojnë asnjën prej kushteve për të funksionuar si institucione të arsimit lartë. Ministri i Arsimit dhe Sportit paraqiti fakte konkrete që sipas saj u morën në konsideratë në mbylljen e universiteteve. Me anë të një monitori u shfaqen godinat të cilat deri dje shërbenin si universitete. Sipas Nikollës, ky përbën një turp të madh për arsimin e lartë në vend. Ja një filial publik i mbyllur, po si mundet të hapet një filial i tillë? Dhe jo vetëm të hapet, po të mburresh se ke krijuar në një zonë të rëndësishme të vendit një mundësi të re për studentët. Kjo quhej duke lënë mos ndërhyrje me një të rënd të lapsit? Turp. Turp për ata që kërkojnë, kanë ndërtuar realitetet të tila. Ja me një të rënd lapsit, janë vetëm disa prej diplomave që ka shitur për student huaj, pa ditur, asnjë fjalë në gjuhën shqipe. Por çdo institucion të arsimit të lartë, tha ministria, do të bëjmë të mundur rikthimin e identitetit dhe funksionimin në bazë të kritereve ligjore.